Përshëndetje miq të DTV-s. Jemi këtu tek restorani Fabend për nderë të festës së 8 marsit, ditës së gruas. Kemi ardhur të shohim si po festojnë zonjat dhe zonjushat. Për më tutje, të shohim historinë në vazhdim. Të hyjmë brenda. Përshëndetje, jemi këtu me këngëtarin e mirënjohur Nadin. Erdhëm ja bëu pak disa pyetje me pasën si po kalon sot këtu në Faben. Përshëndetje. Si jeni? Mirë, mirë. Mirë shumë. A na tregon pak si po ju duket atmosfera sot? Pasha zotën shumë mirë po shkon edhe pse është ditën. Këto zonjat e zonjushat sot që kanë ardhur këtu, po shihen që kanë hunger mirë, janë porcu. Është një atmosferë shumë e mirë, dhe të thëtë jemi të kalu shumë mirë sa për fillim, të arsa e fillum dhe të thëtë raundi pas, oke? Okay? Perfekt, janë shumë të mirë, mos afer shumë të mirë, edhe po këna që në tonë bashkë. Mirë shumë, mas nisot është, do më thotë, 8 marës, është dita e gruas, a keni bo në i dhurat, sot? O, shumë dhurata kom bo, se është një pest shumë e veçantë, është dita nanës është, dhe dita mësusit ka qenë dje, është një ditë shumë e veçantë për gjinin femnore, këtë rast edhe për juve, mos na lasë zoti pa juve, që ju kem, festoni, gëzoni, ishala, gjithë mirat, ju sjellë jeta, çdo femnës, çdo nanës, çdo gjinis femnore, ku do në botë. Falimderit shumë për te, urej që edhe jo t'ja galeni sot sa ma mirë. Televizionit juj që gjetet ko më arë, sot me na vizitu. Përshëndetje, zoj, si që e në? Refkje Shishami, përshëndetje. Si për kaloni sot? Shumë mirë. Keni ardhë me festu me familje, apo? O, me rej, kam ardhë me mutër, njerë kënë edhe këta tjerë, që dhe këta i kam se dhe i pa qështë. Mirë shumë, uri me festa. A keni marrë në i dhurat, apo a i keni dhurut, i kujtë dhurat, sot? Jo, halo, edhe kaku edhe pak. Sigurisht mbrana ditës keni me pranu dhurat? Heret këtë, këna ardhë heret këtë, ma vënë. Mirë shumë. A keni në i urem për në anë atjera ose për grotë, për femna shqiptare? Uroj festën e tërtë morsit të gjitha nënave që janë, uri me festat të tërtë morsit, që është gjithmonë të këmë tëra. Faleminderit shumë. Si për kaloni sot? Mirë shumë. Keni ardhë me të familjes? Po, me qikë, me rejë, me djallit, me nëse djallit. Shumë mirë, uri me festa. Faleminderit shumë. A keni marë në i dhurat sot, ose a i keni dhuru dikoj në i dhurat? Dikush në ka dhuru, dikush hale ju. Mirë shumë, a kina i porosi për femna shqiptare për këtë ditë madhe? Ja, mirë pa kalujna, mirë pa shkë. Ja urej krejt të të marsin, tonë bëja urej të të marsin. Palim derit shumë, këna që ne. Këngëtarin e minjohur Taulant Bajraliu. Erdhëm ta pyesim nëse se si kalon sot këtu në këtë fest. Përshëndetje. Si e, a je mirë? Mirë, faleminderit, ju si jeni? Mirë shumë, si po kaloni sot? Po peshini edhe vetë, salla është e stërë mbushur, jemi duke kalu shumë mirë, sot jemi domethënë unë, ja është kolegu im është Nadi, po ashtu jemi duke pritur edhe legjendat stupçat. Dhe shpresoj që jemi duke kalu sa më mirë sot me neve. Mirë shumë, po mas sot është 8 marsi, është fest. A i keni po ju dikuj në dhurat sot, cila ka qenë dhurata ma speciali që i keni po sot? Dhuratën ma speciali a kom bo në anës time, qka ata është speciali veç, ato e kom shpirë, 8 marsin e kom veç për në anën, e dua edhe për shëndes, për zemërsisht, e dua pa fund. Mirë shumë, a ki me bu në i përësi ose në i urim për gjitha femra shqiptare? Gjitha femra shqiptare i uroj festën e 8 marsit, i shalla dënë zoti, sparja kanë shëndetin, edhe presin edhe shumë e shumë fest atjere zbashku me familjet e dyre. Faleminderit shumë Taulant, besoj që kemi ja kalu sot shumë mirë. Faleminderit shumë për ju, faleminderit.
Si po kaloni sot? Shumë mirë. Keni dalë me të familjes? Po, po me familje. Masi sot është 8 muarsi, edhe na patëm qef me ju pytë, a keni marë na i dhurat, ose cila ka qenë dhurat a me e bukur që e ki marë sot? Po, po, ku marë, pej qika, pej burën. Pej... A mund është me na të regu pak për kohën e kalume, dhe me thonë, qysh o festu 8 muarsi, ose o festu, a qysh keni kalume? Të në herë s'ka pas heshtë, se kemë festu heshtë, të në herë vishtashë. Do me thonë ma mirë ditë. Ma mirë tash. Mi shumë, atër qëfar porosie kështë pas për krejt famnat shqiptare për festën e 8 marsit? 8 marsit krejtve, tana nanave, krejtve, tanve. Faleminderit shumë, Zoj. Masi është festa e 8 marsit, ju keni artu sigurisht me të familjes, apo? Po, po, me familje ju marë krejt. Si për kalën? Mirë për kalën, sholave dhe ma mirë në mëtë. E urime dhe juve, ju qëfë, tonve. E shalla, kjebë sukses. Faleminderit shumë, a kështë mujë Zoj pak me na përshkru të marsin, më kohët e kalume, qysh ka qenë? A i qysh ka qenë, më su au harëf të aja punë. Më zjarë kjo ditë e së o ditë e gëzushme. Se se në shku kur më gëzu asë më kënjohtë. E shu qërë si u ga ardhë juve, trive dhe njeve plokavë. Faleminderit shumë. Cila kishë me qenë porosia juj për krejt famna shqiptare për 8 mars? Mire, ma mire, shalla, krejt, për krejt Kosovën në dhe njeve. Faleminderit shumë, Zoj, kaloni mirë. Kalofsh edhe ma mire, urime dhe juve të gjithë trive. Faleminderit shumë. Sot keni dalë për 8 mars me të familjes apo me shoqnin? Me familjen. Mirë shumë. A keni marë sot nëjë dhurat ose cila ka qenë dhurata ma e bukur që e ki pranu? Kemi marrë dhurat nga prindi jonë sot, baba, na ka dhuru dhuratën për 8 mars. Bukur shumë, atëra ke pse pas në i përësi ose në i urim për femna tjera shqiptare? Jo, veç i uroj të gjitha në nëvë, ku do që janë 8 marsin, gjithë femna shqiptare. Faleminderit shumë, knaqëni. Faleminderit e për juve, kalofshit mirë. Shkojnë, knaqëni, do shta. Profesionin e vërraqis, jetë këtë në kojë në servis. Gjerë i zipefin ka në gjesh. Kuve pra? Na i qitë e ptyre në vetë. Nësi ki vetë, ligi ku nga me, ligi për përste. Pra që është një qëtë ka për vjetë. Qëtë shumë? Jo, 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 duna, jo. Hajde 1, 2, 3, Gjyna. 1, 2, 3. Gjyna! Zdallëm shumë prej tjerave. Se mi ikme një ato. Tu ke të e re. Pse do kjo besojnë veti që janë moshkuj? E dhe me lujnë që në femën e arshme kanë me gjithë moshkullin. E moshkull është aj kur që mërët me nejtë të rjetën me i femën. Qaj e moshkull? Aha, ka lajme fol me gojnë, lapa. Je me gojnë për me vepra të shumë. E veba të tua, buksa shkelma të njëtë në grustare. O, puto, qishtu e kem dashni na, sa artim shresi me puhe. Me vesin e... O, këto, mos me re, nuk të re, o, që shdoj gjush. Me vesin e majt nuk një, po. A, këto, që shdo artam shoj, a tërqetën të juve. Krejti fali se di që pëtër. Po, që ashtu më rëndë, du, po. Okej, okay, mas pari së të më bane kur dy si burë, të e marrë gënë tani për dore, me qënë në restoran, mi a bo zemër.
Me që këthujem sërish jemi në Fabend, e këtu ofër vetës e kam mensurin e stupcave, e po kam qef mja bua dhe këti një pytje, mensur që shkaluve sëtë. Mirë, për mrekulli, me të vërtet është të ndërë me qenë para nonave, se unë konsideroj në qofë se neve, si popull, po jo vetëm ne, krejt popujt e botës, po fatkesisht popujt e botës, i kanë shkrijaku i që mate, edhe ata e në shumë koshinjen për këtë punë, neve fatkesisht jo, duhet me ditë se në qofë se ekziston të i fortes, në qofë se ekziston të i kështjel, në qofë se ekziston kuris i kombit atër është nana shqiptare në veçanti, të e pas parasysh sakrificën e saj, dërshekuj e në rastin e fundit edhe në këtë luftën tonë të shajt që e patëm. Pasi sot është të të marë si dita gruas, a i ke bon në i kujtë në i dhurat, ose cila ka qenë dhurata ma specialis që i ki busat? Dhurata i me gjithmonë fatkesisht është me vones, si vitin e ri, si krejt festat, i festoj një ditë më rapa, se unë, jo fatkesisht, fatmirësisht, i falemderona qielit, zotit, familia jame nuk është vetëm rane murave të shtëpisht jame, po është mrena kufive të kombit. Faleminderit shumë. Për mësme të lodhë ma shumë, kësha pas qef edhe një urim për femnat shqiptare. Një urim për femnat shqiptare, fani për zanin. Duheni me qenë të ljumë të na, mas pari që jeni femna. Unë i dhashë edhe këtu se jeni nanat e kryetarit i shtetit, generalit, artistit, shkencëtarit. Edhe veç shpresoj që të fillojnë me eduku fëmijët e vetë sa ma mirë, që ata me pas konsiderat sa ma shumë për nusët e tyve, femlat e tyve. E mësë më bua si asim jera, kom je kënde ka me je këtë një. Falim derët shumë nësë. Urime dhe juve. Dhe i cilën e patis kësha më i korbejë, të isha nga në ndes dhe pa. Në e shumë nga të zmëllohi pari. Sa do të kukoj? Ma, mëse përmallane mu. E pasha miqën se kërëm kurën e Kroaci këtë në herë. Me që jemi këtu me vedatin e stupcave, kësha pas qef me vetë vedatin që shka kalu sa të nej. Mas pari përshëndetje për televizionin e ju dhe emisionin. Kemi kalu shumë mirë, dhe mahanë këtu fezat e të të marësit kanë një karakter tjetër. Kërësisht i kushtuat nanave dhe me të vërtet kaluj mirë, edhe këtu edhe në diasporë. Të lumë na që i kemi këtu nana, mësë më ka nana si shumë asë na këtu. Kështu që një përshëndetje shkonë speciale për gjitha nanat, ku do që janë nanat në botë, e si do mësë nana shqiptare, urimet e të marësin jetë gjatë, lumë tërë, sa malet. A ki bona i dhrocët? Dy. Mirë shumë. Mësë vetë mundu ma shumë atëre, faleminderit shumë, urimin veç e the, për t'ju rej edhe në krejt mirë aty. Faleminderit dhe juve shëndet dhe familjeve t'juve gjithashtu, faleminderit shumë. Faleminderit. Tuk. Faleminderit shumë.